Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, të për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një oftimet e videove tona më të reja. Falimin deri! Receta sekrete për humje në peshë, humbis një 2 kg brenda 2 ditëve. Majdanozi, kryesisht përdore në kuzhinë dhe thjesht preferojme të ashtojme në supa e në salata. Majdanozi mund të konsumojme thuaj se shdo dit, por në sasit vogla, Me gjitha të, ekspertët kanë bërë të ditur edhe një fakt tjetër interesant për majdanozit. Êshtë i mahnitë shumë për humbje në peshë. Doktor John Christopher është një prej mjekve më të njohur që vërteti një veti të shëruese të perimeve. A ju kushidhon pacientve të konsumojnë në majdanoz shdo ditë që të kene shëndet sa më të mirë të të rëtrupit. Doktori pashtu të regon se majdanoz dhe shila që mi mirë natural për së mundit e veshkave, por edhe nësë nuk keni fare probleme mjekësore, Majdanozin mund të në ushqime për të humbur pesh. Mënyra me mirë për të bërë këtë është duke përgatitur qaj majdanozi dhe për të konsumuar atë gjatë ditës. Në këtë mënyrë mund të umbis një 2 kg për 2 ditë. Veç kësaj, me ndihme në këti qaj do të largoni të gjitha toksinat nga trupi. Receta Shtoni 5 lukër gjithë e majdanoz të prerë në një liter ujë të valuar. Bullojni tiganin dhe lereni për 20 minuta. Ja pra, ka që thjesht është. Ky qaj të rejton të gjitha problemet e veshkave dhe ato të urinës, sepse eliminon bakteret, lëngjit akumuluara, substancat toksike e të tjera. Me gjitha të vlen të cekët se rekomandohet të pini vetëm 2-3 gota të këti qaj në dirë.